Jam rritur dashur miq në pjesën e tretë, ndërkohë ka ardhur një fans personal i Fortuzit, ka sjellë këtë topin, kërkon disa palexhe nga Fortuzi që i bën në fund të emisionit, premton. Po. Se jo vetëm me kokë. Braçe para e majit 60 palexhe kur i braçe. Me kokë ai, s'mund bëj garë me Fortuzin. Pse? Po se kokën e ka për politikë tani, s'e ka për majit. Dashur miq, ndjekim kronikën e përgatitur për Lionel Messi, e bër nga Endi Tufa, m'fal, jo, e ka bër Glendin Albani këtë kronikë, pastaj kthehemi këtu me diskutime, ta ndjekim. Në Rëmbeu Tango dhe këtu në studio, po nuk e di gëzim gada nisi diskutimin. Kjo valsi, është lojtari më mirë i gjithë kohërave, hyn krahasimet me Maradonën, është ai, pastaj është trajneri, ku shkon ai nuk ka nevojë për trajner. Në fakt, mua ajo më duket pak e tepruar. Sepse trajneri është shumë i rëndësishëm. Trajneri ka ngritë në këtë nivel mesë. Dhe të thoja, nuk fillon historia e Barcelonës, këtë Guardiola, fillon edhe këtë trajnerët më përpara, gjithë kanë vënë nga i tullë. Po që kështë historinë e Barcelonës, mënyrën se si është përmirësuar stilin në evolucion e stilit Barcelonës, kanë gjithë merit. Gjenaliteti arritit me Messi në interpretim. Unë i thash Braçës, do më thënë, që atë ditë që ka bërë Messi këtë, unë nuk e quaj triplima, dhe ishe vrasë, se a i rasë kur ishe i vrarë. Dhe të gjatë atëm kanë menduar asat sikur t'isha i shkurtër. Dhe po them domethënë ata e llogarisin si 110 golat më të bukur të viteve, por me Messi domethënë ka shumë gola që gjithmonë her pas here i futën ke 10 çka. Bën gjëra të veçanta. Dhe një pasqyr për gjithë që po diskutimin që po bëje. Për shkakun në për mendimin tim Bayern i bën një ndeshje perfekte. Por të fitosh një ndeshje të tillë duhet të bësh një ndeshje perfekte. Ishte perfekte deri në atë moment derisa u bë gabim dhe pasaj u bë goli i parë, goli i dytë dhe ndeshja pasaj doli pak nga rrjedha. Pra një trajner i madh siç është Guardiola, pra, arriti që me më pak mjete në dispozicion se çka Barcelona, pra, arriti të ishte superior. Po shikosh dhe në kontrollin e topit, zotrimin e topit, Bayern duke mos pasur lojtar të atij niveli e mbajti 53 me 47 deri në fund. Pra, aq mund të bënte dhe më shumë se aq nuk mund të bënte dot asnjë trajner tjetër. Pra arriti maksimumin. Por ishte ky lojtar i cili bëri diferencën në këtë ndeshje. Dhe soli situatën këtu ku ishte. Madje nuk e di a e ka direkte me Guardiola në Mourinho, lexova një shkrim të Mourinho, si thoshte që secila nga katër skuadrat e para të Premier League-s me Messi brenda mund të fitojë Champions League-n. Dhe ajo shpjegoi me fakte tha. Dhe domethënë do ketë një zhvillim të gjithë analizës që ai do bëj. Pra të katra skuadra, Manchester City, Chelsea, Kulibie, Arsenali edhe United, me Messi brenda tha mund të arrijnë të bëhen fitues të Champions League-s. Në Gjermani ka një statistikë që tifozët gjermani ka irrituar shumë. Kjo e përqindjes më e zotrimit topit me më pak gjuajtjen fort dhe lufte për topin e parë. Nga 60 përplasje i ka fituar Barcelona, 40 ka fituar skuadra e Bayernit. I ka irrituar në Gjermani, po? Që shquhen gjithmonë gjermanët për luftën në topin e parë. Po? Në këto duele për luftën e parë Barcelona ja ka dalë mban në 60 raste, po? Bayern në 40. Çka nuk përputhet me po, me natyrën e Bayern. Po pra, ka një gjë. Topin e ka mbajtur Bayerni 53% me 47. Qartë. Dhe kur ke topin ti, patjetër që ai do vi në duel për të marrë, pra, më kupton? Pra ti do vish në duel në momentin që mua më është larguar topi nga këmbë. Duke qenë se ka mbajtur topin më tepër Bayerni, patjetër që në duelet që ka pasur mund të dalë 60-40, po është i parëndësishëm në raport me mbajtjen e topit, them unë. Pra, ata nuk kanë arritur me gjujtë të bakan portë gjithë. Arritja që ka Guardiola është që të arritë të mbash topin ti më shumë se Barcelona, mua më duket gati e pamendueshme. Po pamundur është, patjetër gati Barcelona. Barcelona se ambash topin Barcelona. Ka një gjë të kritë veçantë këtë radhë, Fortuz, sepse një nga sloganet më të njohura të Guardiolës është që zotrimi i topit i lojës të çon drejt suksesit. Tani zotrimin e lojës e ka Bayerni dhe këta bëjnë tre gola. E çoi drejt suksesit. Jo, shiko, gzim tash çfarë? Drejt suksesit në fund fare. Është një nga komponentët. Në fund fare është gjykim me tre gola, është pragmatizëm shumë, domethënë 75 histori tjetër. Gzim, ajo që ndron qëllon në 99%, domethënë është logjikisht kur ti mban 5%, mbi 5% të ekipit tjetër ke probabilitet më të madhe për ta fituar ndeshjen, por mund ta fundosh në moment për Lionel Messi nga Messi që ti fosh këtë personazh. Është toksor domethënë, ja, edhe ndeshjen Guardiola në momentin që Bayern nisi momentin tim vetëm më të mirë. E kështë balancu lojën, e kështë vëmë në base për fund. Është një diferenca që i bën një lojtar edhe. Dhe është e vërtet ajo që tha Redi të më thënë që një lojtar si Messi, ku do që të lujë, bën diferenca në malë. Një koment për Lionel Messi, këtë lojtar, për që ti ke si pati personale. Si ku ta kështë të partizoni. Si e do dhe shi. E du me të vërtet atë e rrë braqë. E kupton që jo gjithmonë të gjatët të japin sukses, bolë bërë të i fosë likë për gjatët. Në do dhe për këta, Manush. Sepse të vjenë. Ore, se të qaj, ore, Fortuzi, dhe ade... Këtë në emision, s'ka të në diramë. Edhe ti, Fortuzi, se që kështë për atë... Drejtimin e dur, drejtimin e dur. Po pra një gjova në emision në ishën drejtimin e dur.
Shiko. Brace. Mbase, Guardiola, që e njef shumë mirë Barcelonën, në atë minutë në 77 është bërë goli i parë. 76. Mund të trigjen brapa. Apo të mbante topin akoma më tepër. Bënë një faul. Dhe mos ta ithën aventurë siç e hodhi, domethënë, dhe ata vazhduan të sulmonin dhe këta vazhduan të kundër sulmonin dhe të bënin ato që bën. Gjithë miqve të mi që janë tifoz Bayernit t'ju kam thënë që se të gjithë thanë që vërtet ashtu ishte. Fakt ishte e dukshme që Bayern po e dominonte lojën edhe për shkak forcës fizike, atletike etj. Me radhë deri minutën 77, por pjesa më e bukur ishte që deri në atë minutë Barcelona të jep të pish dhe pastaj të rrezon si Boatengu. Të vënë gjumë. Si çraj. Ju më jo të jep të pish dhe pastaj të rrezon tok siç të bën efekt alkooli. Të bën efekt alkooli pastaj. Ora një parashikim kërkoj nga ty për ndeshjen Bayern Barcelona. Ki parasysh 3-0 ka humbur Barcelona ndeshjen e parë? Si tifozë e Bayernit them 4-0. Çfarë thotë? Po. Seriozisht e ke? Po. Dimo do nisë shtit diskutimin për Juve, Real Madrid, për të përfundu për staj e Rion Brace. Si e shef ndeshjen e këtimit të dy skuadra, ku është një ndeshje me të vërtet burrore. Aty nuk ka shaka, sepse luan Italia me gjithë takticizmin e vetë, plus Pogban, Mosaro këtë, ja? Pse jo, edhe në Madrid, momenti është shumë i mirë, momenti është pozitiv, edhe taktikisht për shtatet e gjithë ndeshje, do më thënë me atë që luajnë përgjithsisht italianët edhe Juventusi, do mbrohet, natyrisht do kundër sulmoj Madrid, por natyrisht që në krahun tjetër është Real Madridit, presion e madh që ka. Është ajo që i thash pak më parë, është më shumë se sa ekonomi Real Madridit, shumë më tepër se sa ekonomi. Për të mos thënë që vetëm arritimet shkojnë gati 6-7% e GDP-së Shqipërisë. Kështu që do përballet një ekip që ka sukses të vetë në Itali për moment. Qartë. Por që natyrisht në Europë mungon prej shumë vitesh dhe natyrisht. Por një gjë do, ja, më fal Gzim, vetëm një gjë do t'ju them. Po. Sepse janë të dyja ndeshje të martë mërkur dhe rastisht që është edhe Barcelona edhe Madrid. Sot kemi ke martë është ditë e Barcelonës. Ja u kam thënë. Ja u kam thënë me ty e kam diskutuar dhe ta kam thënë, ka një diferencë shumë të madhe midis asaj që është Barcelona. Dhe për mua janë modestet e mdhenjë, nuk shikon atë jetën që shpesher i gjen ekipet, pastaj pjesa rozë, pjesa hollywoodiane ta themi, tjemë ratë, Barcelona ja ka prish që qikë këtë loj elementi, këta brazilianët që vinë me pantalonat shkurtra, me kostume, tjemë ratë, por... Janë quna për shpisi puna jonë. Është përbalja midis modestve të mdhenjë dhe mëndje mdhenjëve nga ana tjetër. Kështu që ta shohim se si do të shkojnë të dyja ndeshjet. Unë shpresoj shumë edhe tek Barcelona, po edhe tek Juventus, tek uria e Juventusit për atë trofe. Manush, dëgjoj çfarë thënë. Kam vetëm një shpreh. Kur the jeni çon për shtëpi, fol për vetë thë. Manush, dëgjoj. A ti si vuaj po lehtë? Një ngushtim për tifozët. Ja, se ti si vuaj për atë objektivo. Jo, se ne na takon moralisht për të bërë më shumë tifo për Juventus se për Realin, sepse ka qenë dritare gjithmonë. Dhe në këtë kuptim do thoja që neve ja kemi fikur drita të arit. Letë shpesojmë që ta fikë dhe Juventusi. Kjo letë ngelli. Bora pra shikimin për këtë ndeshje? Juventusin po samë, në vëndë. Se hoqë më njohë drita të arit. Për prej braqës. Ok. E mbyllim. Shini shfarë ka ndodhur kapitenit të Liverpool këtë javë, Gerard, në ndeshjen Chelsea-Liverpool, e shojmë. Reklamës, madhe. Dhe sidomos në Angli. Dhe sidomos në Angli. Dhe sidomos në Angli. Shkojmë tashmë njerë të golat, goli Augsburg. I pari... Afro pak këtu këne, ashtu si qje, mbaja të... Ta bëjmë redin të këto. Tuk, direkt. A më këzimit. Gjitë me marinën, këtheu nga kamera të tëtëm, dhe fillo paletëgjo. Ja, për... Me sa kemi të... Se më zdo mesi dhe tyë. Ja, instikti vazhdo. Kara. Ishte gjithë shka, falenderit Bora, falenderit Zoti Brace, falenderit Dimo. Falenderit që qëndruat me ne, ne do qemi thënën tjetër derjat hera, natë në mirë. Me shumë surprizë.